Bëm ndalesën e fundit këtë mbrëmje në Glamour Zone dhe në limuzinë kemi marrë një vajzë e cila me të vërtet që është shumë e mirë më ka dhënë një pozitivitet që në momentin e parë që unë e kam takuar, jemi takuar edhe për para këtë gjirimi dhe më ka dhënë një pozitivitet të papar dhe ishte nga të vajzaj që ishte shumë precize sepse për herë të parë në jetën e vetë një njeri që më patë të lyër më dha moshën e sakt nuk më rriti në moshë. Faleminderit shumë Alesja. Mirëserdha. Është shumë knesi që të kam të ftuar. Dua të ndalem pak të një eksperiencë televizive në përmjet cilës edhe ti e bërë shumë e njohur. Ka patur në një moment, fillet direkt e në temë si thua, se i mbaruam në kafe ato adetet e para. Ka patur në një moment gjatë eksperiencës të ndë televizive që je penduar? Jam penduar që në fillim që jam shprejur dhe jam dhe në ashtu një personi që në fund fare nuk e blejti. Që është? Albi Dhimës. Dhe ka qenë një njohje shumë e bukur që po e shijoja shumë, por edhe kisha shumë dyshime për atë njohje. Dhe siç e the që në fillim që jam shumë precize dhe diti dalloj gjëra shumë saktë dhe të nuhas shumë gjëra që nuk shkojnë ashtu siç duhet, njëtat gjëra hodha shumë dyshime tek ai. Ka shenjë një problemi ime në fakt sepse nuk dija se si ta tregoja dyshimin që kisha, po ta thoja me nerva dhe në agravim e sipër, sepse nuk mundesha të kontrolloj emocionet, gjithçka që fillova gjithçka me pasërtim. Edhe kjo doli për të keqen time, pavarësisht gjithçka. Publiku e di në mënyrë jo me të gjitha detajet e mundshme, sepse mes teje dhe Albit nuk funksionojë. Mund ta tregojmë arsyen e vërtet 100% se çfarë ka ndodhur, çfarë ke parë ti që s'ka pëlqyer. Përveç sinqeritetit që nuk e ka pasur në asnjë moment me mua, thjesht ka qenë aty për të marrë më shumë vëmendje dhe për të bërë protagonist, me që kishte shumë kohë që ishte shumë pasiv në atë program dhe kishte dëshirë që të largoheshe. Erdi një vajzë, një vajzë e vogël, 21 vjeçësh, që u mundua që të ta bënte për vete. Mua, gjithçka po shkonte si ç'duhet, përveç faktit që nuk i besoja që ai me vërtet po m'pëlqente ai shumë, sepse ishte shumë shpejt. Erdhi deklarimi dhe deklarimin e ka marr akoma më shumë për keq. Deklarimi ka ardhur mbas kur ai u deklarua vetëm për ty ti e morë për keq. Po. Ka qenë një dyshim akoma që më shtua dhe më shumë, sepse thash nuk mundet një njeri të deklarohet për 2 javë. Po. Sepse ti as nuk e njohur aq shumë atë person. Pa. Se për 2 javë nuk mund ta njohësh tjetrin as në nerva, as si është kumërzitet, as një gjë. Po ndoshta e ka marrë nga kjo pjesa që në televizion nuk e gjithkohon e botës. Pra ke një periudhë caktuar kohore dhe nuk mund t'i marrësh gjërat me një hap aq të shtruar saç mund t'i marrësh jashtë kamerave. E mendon që mund ta ketë marrë kështu? Në qoftë se ai do ishte futur, domethënë në njëtën ditë me mua, nuk besoj se do deklarohej direkt për mua, për pëlqimin e tij të vetëm, por do ta bënte rrugtimin e tij. Ai aty e kishte kryer rrugtimin e tij. Kishte diku ta 5 muaj që ishte në Përputhen dhe nuk kishte çfarë të jepte më në atë program. Pa. Dhe vetëm ajo që aty kishte mbetur ishte deklarimi. Dhe më që dy takime po na shkonin shumë bukur, bërë një deklarim që u dashurua gjithë publiku me një frazash të bukur të deklarimit sa që ta besosh që ishte vërtet, pa. Ishte pamundur. Pa. Ta besoje që ajo gjë ishte aq reale. Por në fund fare dyshimet e mia u vërtetuan sepse gjithmonë thosha që ka Zot lart dhe Zoti vërteton gjitha. Para mbasi Albi ka dalë nga programi, Alvisa Sharrit i zhvjetër Instagrami dhe ishin publikuar disa biseda kur në to ishte një foto që ishte Alvisa me bashkimin dhe Albi me një vajzë tjetër dhe kjo fotoja ishte 2 ditë para deklarimit që ai bëri për mua, para ti deklarimit fenomenal. Pa. Dhe kjo e vërtetonë akon më shumë se sa e sinqert ka qenë ai me mua. Pavarësisht se kjo gjë mua në Përputhen më mori për kesh,
domethënë u bëra tabel shitje sepse gjithë konkurrentët aty e dinin se unë nuk kisha më një figurë të mirë, sepse nuk u deklarova për atë dhe nuk u bëra fake. Edhe isha si tabel shitje në çdo situatë, unë do përfshihesha ose në çfarë nuk përfshihesha, do më përfshinin. Dhe në momentin që ti ballafaqohesh me një person që nuk e ka imazhin e mirë, ti del gjithmonë fitimtar dhe këtë bënin. Gjithmonë më hifnin në sulme, në gjëra dhe pastaj ata dinin fitimtar me gjithë drejtën e Zotit për të vazhduar absolutisht. Unë isha fajtore në çdo moment. Megjithatë drejtësia vonon për nuk harron, a? Sipas teje, do më sa përqind e sigurt ishe dhe je që gjatë njohjes me ty Albi ka patur një lidhje paralele jashtë? Shumë e sigurt e dyshoja, sepse i kam bërë shumë provokime për veten time në lidhje me atë dhe gjithmonë e kam dyshuar. Por nuk më jepte shenja të dukshme. Ishin thjesht ka qenë pak instinktiv femëror, mendoj, që të ka ndihmuar. Faleminderit Zotit që jemi kaq instinkt të fortë në femrat. Dhe po thosha që para kamerave ishte ndryshe, ishte tjetër njëri. Por atëherë nuk e kuptoja se çfarë po thoshte dhe si dilte impakti në publik ajo gjë që ai po fliste në atë moment. Më vonë arrita ta kuptoj se çfarë fliste ai dhe unë si dilja në sytë publikut. Vendose që ti të njeshe me nëritanin jashtë. Po. Vazhdone ndë njoja juaj? Aktualisht vazhdone. Pavarësisht se nuk kemi një avancim ose diçka më shumë, ti e shëshërojme me njëri tjetrin, dalim, kalojmë mirë, por në plan për një lidhje tani nuk mendoj se është asë nga ana ime, asë nga ana ti. Kemi dëgjuar shumë gjëra. Çfarë thuhet për çiftet, për njohje, tani ti do më thuash të drejtën. Po të drejtën. Vërtet po njiheni apo po bëni sikur po njiheni? Shikoj. Po mos ta bëja këtë pyetje dhe dukesh shumë hipokrita. Jo, patjetër, ke të gjithë drejtën e botës. Nuk po bëjmë sikur po njihemi. Domethënë, ne jemi dy persona që kanë ndjenja reale për njëri tjetrin, ndjenja njerëzore, ndjenja dashamirëse, që kur nuk e duam njëri tjetrin ta shohim keq ose kështu. Me nëritanin është një njohje që ne e dim pak a shumë drejt çfarë rruge po shkon, sepse kemi prioritete të ndryshme. Ka të thonë shumë mirë se ai është një moshë më e madhe dhe unë jam shumë e vogël për të pasur një familje në këtë moshë. Dhe ai normalisht që do një familje sa më shpejt. Dhe kjo gjë nuk ka se ka lindur një dashuri që ti mos i marrësh për bazë këto faktor dhe thjesht vazhdosh me zemrën tënde. Është një njohje që nuk ka se po lini dashuri. Është një njohje që na pëlqen tipi njëri tjetrit, kemi shumë respekt, kemi shumë vlerësim, ndihmojmë njëri tjetrin. Është sa ti s'ta shpjegoj shoqëri me pëlqim brenda. Ashtu si më thua ti, më duket pak shoqërore. Por që ka dhe ndjenja më tepër se shoqërore. Mund të ndodhi për shembull që të ktheheni në miq mbas 2-3 muajsh. Meqense ai do familje, ti nuk do familje, keni disa gjëra që ju ndajnë. Për të mbetur miq, patjetër që do mbetemi miq, edhe shumë të mirë, por pasinonin që ta shihnim veten për krah njëri tjetrit, të provonim diçka nëse mundet, po deri tani. Atëherë, desem unë kam një sfidë për ty. Okej. Okay. Të shojmë nëse pranona është në dorën tënde. Zakonisht, si emision, karakterizohemi nga fakti që të gjithë të ftuarit tanë bëjnë që bëjnë i vërtetojnë gjërat që thonë. Ti do ishe e gatshme të vërtetojë gjërat që thua? Pa tjetër. Okej. Okay. Më ke thënë që ishe në një njoje me nëritanin, momentin që njerëzit janë në njoje, kanë mesazhe, shkruajnë çdo ditë. Po. Dhe ishe e gatshme ti tregoje publikut mesazhet e fundit me nëritanin, ndoshta është çfarë keni folur, po datën. Sepse njerëzit që realisht njihen, flasin çdo ditë. Flasin, pa tjetër. Dhe ishe e gatshme? Pa tjetër që po. Vërtet? Oh. I e pje dashur mërë e telefonin. Biseda e fundit është dje. Ja, me që amun edhe këtu njërë frit. Ja, më pas kam falë, Për ditë. 18 maj, 19 maj. Për ditë i pas kam. Po njihen. Okej, shumë faleminderit që na vërtetove njërë mua dhe të gjithë publikut.
ke thënë të dua për herë të parë? Ah, 15 vjeç. E ke ndjerë, apo tani që kalon koha, thua ka qënë thjesht një impuls i momentit? Nuk e di ta shpjegoj këtë gjë, për mendimin tim kur e kam thënë e kam ndjerë, sepse kam qenë shumë e vogël edhe ndëroja ta kaloja jetën me personin që unë dashuroja. Por janë ca gjëra që momentin që nuk jeni të shkruar për njëri tjetrin, aty mbaron. A e ke provuar ndonjëherë gjatë jetës ndjesinë e kishe të tradhtisë? Jo, me sa ditë? Absolutisht asnjëherë. Edhe me sa di unë, edhe besoj se di mjaftusha, nuk e kam provuar. Por edhe nëse do ta provoja, jam një person që në këto raste nuk prekam, jam shumë aftot. Po asë se ke provuar. Nisë, nëse kam provuar për vete, po kështu më kanë thënë ata që e kam provuar. Se thoja të bëhet që të bëhet, edhe po ta shikoj me tjetrën, që të t'i bëjmë? Do hap, do futem unë në burg për të përshëmull, apo do bëjmë skandale për të? Fare, le të bëj çat doj. Por ato që e kam provuar, më kanë thënë që në fragment sekondi, ti nuk je më vetë vetja. Dhe ndodhin skandale që ndodhin, zënka që ndodhin. Ne që se kemi provuar, nuk flasim do. Unë besoj shumë, shumë në dashuri dhe dua që të kemi një person që ta dua shumë dhe të më doj shumë krah. Për pjesën e tradhtis, nuk mendoj se ndodh në momentin që keni dashuri shumë pastër dhe në sinqert me njëri tjetrin. Po të ktheje kohën pas, çfarë nuk do të toleroje më? Mos respektin nuk do ta justifikoja më. Zotë justifikoja më. Kur ka ndodhur? Më trego një rast. Ka ndodhur në Përputhen, janë shumë raste, momentin që ti mundohesh të respektoje pas një lloj interesi, thjesht sepse jemi njerëz, ta respektoje personin përballë dhe këtë respekt ta merrni për dobësi dhe ta kthenin kundrat teje. Kjo ka qenë rasti konkret që kam pasur edhe zënka dhe akuzat forta aty me rrushën. Momentin që ti e respekton një person, je mbështetje dhe pasaj të kthehet kundra teje për një fakt që ne të dy e kemi biseduar dhe dim shumë mirë se si është. Ti është për të dalë mirë në publik. Je treguar shumë e mirë, sepse në ndryshim nga të gjithë ftuarit e emisioni mirë pres me një pyetje, çfarë ke bërë me jetën, si ka nisur 2022, shi me tyra është direkte, drejt e në temë. Kështu që ke pranuar çdo sfidë, çdo pyetje dhe nuk e lezë që mos ta mbyll me një pyetje soft. Cila është ëndra jote më e madhe apo synimi yt televiziv nëse ke një të tillë? Ëndra ime më e madhe, jam një tip që e zbuloj veten time për ditë dhe për ditë më del diçka që frymëzohem edhe të bëj diçka ndryshe. Tam. Dhe kam marrë një ofertë për moderatore, por më pëlqen shumë ta bëj si profesion. Jam shumë komode në momentin që do jem në misionin tim dhe është një lloj profesioni që më bën të ndihem shumë komode dhe të jem vetvetja, sepse në fillim sa të mësohesh me kamerën e ke pa problem, por pastaj del vetja se si ti je. Dhe jam në shërtim akoma të ofertave që më kanë ardhur. Unë shpresoj dhe të uroj realisht më të mirën se meriton. Faleminderit. Dhe së shpejti, pse jo? Alesja, kolege televizive. Faleminderit shumë, kënaqësi. Të uroj të gjitha sukseset dhe do të shihemi edhe jashtë Glamourit. Faleminderit shumë. Të nderuar miq, faleminderit që keni qëndruar me ne përgjatë kësaj puntate. Është puntata e parafundit e emisionit Glamour Zone për sezonin e tretë. Faleminderit që keni qëndruar me ne, që na klikoni sepse jemi këtu dhe vazhdojmë kaq gjatë vetëm falë suportit tuaj, dëshirës tuaj për të na ndjekur, klikimeve që shtohen dita e ditës dhe ashtu siç ka qenë tërësisht e paparashikuar të paktën nga ana ime, ky ka qenë një nga sezonet më të suksesshme të këtij emisioni, kështu që dua t'ju falenderoj të gjithëve me zemër. Megjithatë, mos të harroj të falenderoj edhe Auto Selvia, e cila ka limuzinat më të bukura dhe më të shtrenjta në të gjithë Shqipërinë, jo vetëm limuzinat,
jo vetëm ju që ju shkon mendja të bëni një xhiro me limuzinë rastet caktuara, por edhe makinat më të mira, markat më të fundit, i gjeni tek Autoselvia me çmimet më konkurruese në treg. Do ta gjeni në autostradën Tiranë-Durrës, por për më tepër e gjeni në Instagram, Facebook, ka mënyra të pafund me kontakti. Autoselvia, shumë faleminderit. Ju le sërish takim të premte në ardhshme, do të jetë puntata e fundit e emisionit Glamour Zone për sezonin e tretë. Deri atëherë, ju uroj gjithëve një mbrëmje të këndshme dhe shijojeni fundjavën në maksimum se erdhi vera. Ju po fort. Mua. Thank you.